Meri Sheu, teksa ka qenë duke qëndruar në oborin e shtëpisë Big Brother VIP, ka kërcënuar me shaka Fation Kuqari, se do të denoncoj për gaspim seksual, pasi ky i fundit për e prete nga këmbët. Nëse e bën edhe një herë, do të denoncoj për gaspim seksual, i ka thënë Meri dhe se ka shpërthyer të qeshurat. Teksa Fationi me sportivitet tha, shive qa shale ka, shive. Jo shal, këm, se del shumë shëntuar kur thua shal, ndërhyri Meri. Po mua kështu më vjen natyrshëm, vazhdoi sërish Fationi. Më pas ata kanë zhvilluar dhe një bisedë për lojën ku Fationi këshillon Merin, mos t'u jap vëmendje banorëve, pasi ata po e shfrytëzojnë për famë. Këtu njerëzit e kanë kuptuar se ti jash mund t'i shese shumë dhe do godasin që t'i marrin portalet. Pikërisht për ti mos ja jep këtë mundësi, vetëm sa u bën deru, shpreh Fationi. Meria provonte çdo fjalë të banorit duke qenë dakord që konkurrentët e tjerë kërkojnë që të krijojnë debate vetëm sa për të dalë në prime dhe të bëjnë protagonistë në kurrizë të saj. Po, e di, vetëm sa ju bëjnë derë, ata duen të bëjnë kërë e fjale lajmeve në përportale, e kanë kuptuar shtoj më tutje Meri. Prekjet e parë në Big Brother VIP ka nisur, bëhet fjale për Romeon dhe për Dejan. Romeo duke që e prek Dejan në vendet intime dhe kjo e funi nuk ka bërë asnjë reagim apo kundërshtim. Para disa ditësh, vajzat e shtëpisë kanë pyetur Romeon për jetën e tij sentimentale, dhe ai ka refuzuar të përgjigjet duke thënë, nuk dua të flas sepse se di si mund të reagojnë. Duke lënë në kuptime që është një marrëdhënie, e madje këtë e ka thënë dhe Juli, ndërsa Romeo nuk e ka pmohuar, as po huar. Deja është bërë pjesë e shtëpisë këtë të marrë që po lën pas, dhe ata të dy janë bashkë shpesh në shoqërinë e njëri tjetrit, duke kaluar kohën bashkë. Gjithashtu moderatori Romeo Veshaj, pas pjesëmarrjes në Big Brother VIP, është parë shumë flirtues me banorët, ndërsa së fundmi është parë shumë i afërt me konkurrenten më të re, Arta Kabashi. Bromin e dijshme moderatori është kapur mat, duke i mbërtyrë ekipetat banores, duke mos u ndier as pak në siklet nga ai. Gjatë qëndrimit në shtëpi, Romeo është pitur nga banorët nëse është në një lidhje jashtë apo jo, ndërsa ai nuk ka zbuluar detaje nga jeta e tij personale, duke thënë se nëse ju tregoj, ju do më bëni pyetje të tjera. Megjithatë, nuk di se çfarë do të ndodhë mes dyshës së ndjetës në vijim, nëse afërsia e tyre do të shtohet më shumë, apo e gjitha kjo është për vëmendje. Nuk mund të lëm pa përmendur raportin e tij me bukuroshën e njohur Rike Roci, për të cilën shfaq shumë interes, duke u kujdesur për gjinin e saj të humorit dhe që ta shoh gjithmonë të buzëqeshur. Në mbrëmjen e së prendës të Big Brother VIP Kosova 2, në vend të Blendit ishte opinionisti Darim Neziri. Mane ka njoftuar se për shkak të ndërhyrje mjekësore, që është nënshtruar më herët gjatë ditës, është detyruar të mungojë në spektakël. Ndërhyrje mjekësore, detajet e cilës nuk i ka bërë të ditur Bled, sipas një postimi ka qenë domosdoshme. Ai ka shkruar: "Të dashur miq, sot ju nënshtrova një operacioni, të vogël por të domosdoshëm." Ai më tutje gjithashtu bën të ditur se nuk do të jetë i pranishëm në prime-in e Big Brother VIP Kosova. Bledi Mane është i njohur për opinionet e tij pa filtre dhe drejt për drejta ndaj banorëve, duke mos kursyer askë. Për plaset më të shpeshta gazetari i njohur ka patur me ish konkurrenten e përputhen Shipe Hysenaj. Sipas tij, banorja ka ndjenja për konkurrentin tjetër të spektaklit të njohur të Big Brother VIP Kosova, por nuk e pranon. Ai gjithashtu ka shprehur të njëjtin mendim edhe për këngëtarin e njohur Blerando, ku sërish sipas tij ka ndjenja për Shipen. Shipja gjatë pramit të brëmshëm u përballë me akuzat ndaj opinionistëve që po kërcënon Blerandon se di informacion për të nga jashtë, që të zgjas më tepër në lojë. Teksa u insistua nga moderator që të sekretin se çfarë di për konkurrentin. Shqipi u përgjigj duke thënë se nuk mund të zbulojë informacione nga jashtë.